Nuk e di, por ne duhet ta di. Dhe nuk ka mundësi që të punojmë mbi rastin tonë në Kongresin Amerikan dhe në skenën ndërkombëtare pa poseduar këto informacion. And there's no way we can make our case in the US Congress and in the international stage without this information. Padyshim se njëri ndër drejtorët e bordit të lidhjes qytetare shqiptare amerikane, Sami Jonuzi, është angazhuar me mishë shpirt familjarisht në këtë ligë lobiste për t'i dalë në ndihmë çështjes së madhe të drejtave të shqiptarëve në trojet e tyre etnike. Pasi që patë edhe në Washington, të themi përsëritë e ka jo pika. Që të vërtetojmë punën e shqiptarit, kërkesën e shqiptarit. Ata ishin mundi i punës dy vjeçare që u organizuan nga Liga Qytetare. Ata në shkrimë umblodhën në tërë trevat e Kosovës dhe trevat qere shqiptare, pa marë parasyshën. Dhe në më në fund, Liga tregoi se ata në shkrimë shkuan aty ku duhet. Edhe ata në mënyrën më të mirë institucionale, aty tek vendosit, tek Kongresi Amerikan, në dhomën e Kongresit për marrëdhëniet me jashtë, u pranuan nga qermeni, nga udhëheqësia e asaj dhome, dhe me siguri do t'ja dërgoje Departamentit të Shtetit dhe presidentit, kështu që në mënyrë institucionale do arrin aty ku duhet dhe të kenë efektin sa më të duhur. Do të them se një kërkesë reale, nëse është në mënyrë të organizuar, shkon atje ku duhet dhe krin efektin e saj. Ska demokraci më të vërtet kur është kërkesa në mënyrën e lirisë së fjalës. Shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët e Ballkanit shprehen në mes të shkrimit se kërkojnë një gjë të tillë, se e meritojnë. Se ne mund të themi tërë ditën se kjo na takon ose ajo na takon, por në mënyrë demokratike duhet të sjellësh fakte dhe prova. Dhe vetëm ashtu funksionon sistemi demokratik, por ndryshe s'është demokratik. Pra, Liga është ambasada e kombit shqiptar këtu në Washington. Dërsa Gjodi Oguardi me Shërlin dhe gjithë bordi drejtuesi i saj janë zëri i kombit shqiptar. Këtu ne përcjellim brengat, vujqet dhe dëshirat e shqiptarve për liri dhe pambarësi, për luftën e tyre të drejtë. Ne jemi këtu që popullit shqiptar t'i dalim në ndihmë. Ne shërbejmë këtu përmes institucioneve amerikane që sot janë institucionet që vendosin për fatet e kombeve. Është trend historik. Ne duhet ta kuptojmë këtë. Besoj se çdo shqiptar këtë e ka në ditën e tij. Kjo histori përsëritet pas 2000 vitesh. Të gjithë kohërat e lashta, historikisht, shqiptarët kanë luftuar. Gjithmonë, të parët. Të hedhim një shikim historik. Që nga Osmanët, shqiptarët ishin ato të parët që formuan lidhjen shqiptarët e prezidentit 1000